politikën dëshimore. Sonja Shkodra, sa është problematike për juve si mbrojtës në gjitha këto raste kur parashikueshmëria pothuajse nuk ekziston dhe si i qaseni ju se cilit klient kur kërkon përgjigje në shumë pyetje që i bën në këtë drejtim? Munohemi mi menaxhu si pjesë e strategjisë. Unë isha, kjo çështje lidhet me temën fillim që e diskutuam, sepse këto politika ndëshkueshmërisë dhe arsyetimi i aktgjykimeve për mendimin tim po ndikojnë në zvarritjen e procesit, sepse kuptohet mbrojtja gjithmonë gjen hapësinë për me kundërshtu në instanca më të larta. Edhe kjo pastaj shkon shkallë dytë kthehet në rishqyrtim sepse gjykata e apelit e kthen për plotësim. Patjetër që do të më individualizu se kjo ndikon direkt te pala. Domethënë nëse pala nuk është në gjendje edhe sado që mundohesh m'ia shpjegu arsyetimin, është problem me kuptu pse gjykata ka vendos qysh e ka arsyetu këtë. Zakonisht është i përgjithësuar, s'është individualizuar. Këto rrethanat lehtësuese rrallëse ose veç pro forma janë të paraqituna. Ka më shumë ka citime dispozitave ligjore, citime pala nuk i lexon ato, as nuk i kupton ato, pra thjesht e ka të vështirë me kuptu pse ka gjykata deri te ky vendim. Kjo ndikon në besimin e palës në sistem, edhe ndikon në zvarritjen e procedurave, sepse të kuptohet ne si mbrojtës gjithmonë gjejmë hapësina ku mundemi me ataku një vendim ose pala tjetër. Domethënë varësisht pala e pakënaqur, domethënë mandej shkon rasti në apel, kthehet në gjykim për mu arsyetu më mirë, sepse sigurohet, domethënë gjyqësori që të jetë një arsyetim i drejtë sipas ligjit. Dhe faktikisht kjo është një ndër arsyet pse unë konsideroj që jemi deri në këtë situatë kështu. Një prej aspekteve që është shumë problematike që diskutohet vazhdimisht është çështja e llogaridhënies. Vazhdimisht ka kërkesë që të ngritet llogaridhënia si te ana e sistemit prokurorial, po ashtu edhe sistemit gjyqësor, por po ashtu edhe tek avokatia, sepse edhe aty jo që ka pak probleme. Zoti Shala, cilat janë problemet kryesore, sepse statistikat po na thojnë që prokurorët gjyqtarët po punojnë jo vetëm në nivel të normës, por po e tejkalojnë në shumë raste atë. Megjithatë, kur po e përkthejmë këtë në drejtësi, drejtësia po na del shpesh herë vonuar, jo shumë adekuate në kuptim të kësaj parashikueshmërisë që diskutuam deri tash. Ku janë problemet kryesore? Nëse flasim një aspekt më të përgjithshëm për të kaluar më pastaj tek çështjet specifike, ose disi kam një bindje se llogaridhënia disi fiksohet në diçka dhe më pastaj motet vetëm sipas trendit të njëjtë dhe jo sipas dinamikave që ajo duhet të ketë. Për shembull, tash nëse kemi aspektin e normës që e përmendë ti. Për shembull, sistemi gjyqësor e përmend edhe në fillim ka një sistem tjetër të normës. Tash së fundi e kanë ndrru. Ka një sistem tjetër të normës që i peshon lëndët dhe varësisht peshës saj i pët edhe pointimi në një total prej 100 pikëve që duhet të arrijë secili gjyqtar. Por në aspektin tek sistemi prokurorial vazhdon të jetë me numër të lëndëve. Dhe tash, kur themi që me numër të lëndëve, nëse është në departamenti për krime të rënda 4 lëndë brenda një muaji, definitivisht se duhet të dalloj, do të thotë ndoshta një vrasje ku janë të përfshira edhe vepra të tjera penale dhe mund të jenë 6-7 vepra të përfshirë 2-3 persona e tjerë në me një vepër tjetër që ndoshta ka një të pandehur i cili e pranon fajsin, nuk ka kompleksitet të rastit e tjerë. Për këtë arsye, kjo çështja e peshimit të lëndëve duhet që të jetë edhe pjesë e sistemit prokurorial të Kosovës në mënyrë që mos të motet vetëm me numër të lëndëve, mirë po të motet me peshën dhe kompleksitetin real që ka posur çështja. E dyta është monitorimi i cilësisë së vendimarrjes nga ana e krerëve të sistemit të drejtësisë, i cili duhet jetë i vazhdueshëm. Do thotë duhet jetë i vazhdueshëm si nga Këshilli Gjyqësor tek kryetarët e gjykatave, respektivisht KPK-ja tek kryeprokurorët dhe po ashtu edhe në tutje në nivel tek gjyqtarët dhe prokurorët. Në aspektin disiplinor, tash do thotë janë dy mekanizma, aspekti vlerësimit performancës dhe aspekti disiplinor, do thotë ne kemi pas edhe raste specifike që
po ashtu tash së fundi në gjysor viteve të fundit mundemi me thonë, që për shkak të prolongimit neglizhencës në një rast apo në raste të caktuara janë ndërmarrë mosa disiplinore, mirë po që të paktën kjo duhet të reflektohet edhe në aspektin e performancës. Problematika aktuale në kuptim të llogaridhënies është ndoshta edhe vetë sistemi i llogaridhënies sipas ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve, që jep autoritetit kompetent, kryeprokurorit dhe respektivisht kryetarit të gjykatës vullën përfundimtare nëse një rast do të shërtohet tutje apo jo. Pra, nëse unë sot bëj një ankesë tek një kryeprokuror, një kryetar gjykate në lidhje me një gjyqtar apo prokuror, atëherë varëse ai vendos a do të procedohet lënda tutje apo jo. Dhe ndaj vendimit ti nuk ka të drejtë ankese. Duket se këtë rregullon më mirë projekt ligji aktual në kuadër të deklaratës së përbashkët të zotimeve, që i jep të drejtë autoritetit kompetent, për shkak se definitivisht se duhet të filtrohen ankesat në mënyrë që gjyqtarët dhe prokurorët mos më bë subjekt i ankesave qartës dhe të pabazuara. Dhe mirë po në këtë rast, sipas projekt ligjit të ri, sipas draftit që ka dalë në konsultime publike, ka një farë lloj vlerësimi para prak, një farë filtri nga ana autoritetit kompetent, mirë po që do t'jetë këshilli që do të vendosë përfundimisht duke u bazuar në rekomandimin e autoritetit kompetent, mirë po edhe mundësinë që pola të jap vlerësime të tjera në raport me këtë çështje. Deri atëherë, nështë ajmojmë edhe një pasport zgjedhje edhe nuk mund të kemi nështë qeveri e kuvend që mund të bëjmë ndryshime. Në kuadër të bazës aktuale ligjore që e kemi, këto probleme që janë, që mund me u adresu ma mirë që me ngrit kjo llogaridhënie dhe rastet disiplinore për cilat ka ankesa, ka nështë komunikimet prokurorëve, gjyqtarëve, avokatëve, sjellje të pahishme të cilat shpeshherë edhe raportohen, e që i shohim që nuk ka thjesht masa adekuate në raport me to. Janë dy çështje. E para është që autoritetet kompetente, kryetarët e gjykatave, kryeprokurorët, duhet që të lëshohen deri në nivelin nëse kemi të bëjmë, po flas sipas kronikës aktuale, nëse kemi të bëjmë me çështje disiplinore apo jo. Për shkak se ata nuk janë aty për ta hetuar tërësisht rastin, për ta vendosur dhe në momentin kur të vendosin, më pastaj rasti të shkojë në këshillin përkatës për hetim nga paneli hetimor. Ata duhet të kufizohen nëse prima facie, nëse në aspektin e përgjithshëm kemi të bëjmë apo jo me çështje disiplinore që meriton hetim të matutjeshëm nga ana e panelit hetimor në këshillin përkatës. Kjo është e para në kuptim të shurtimit të ankesave. E dyta është që të ketë një monitorim të vazhdueshëm nga autoritetet kompetente në raport me sjelljet e gjyqtarëve dhe sjelljes prokurorëve. Inspektim dhe hulumtim i vazhdueshëm lidhur me veprimet apo mos veprimet e stafit të vet në mënyrë që më pastaj të njëjtat të procedohen në procedurë disiplinore dhe jo që në secilin rast vetëm të pritet vlerësimi, vetëm të pritet një ankesë disiplinore. Një çështje që ka qenë problematike prej ndër vitesh është mosveprimi i institucionit të avokatit të popullit, që përkundërse ka kompetencë specifike ligjore në raport me këtë çështje dhe në bazë të rastit të iniciuar nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, kjo është konfirmuar edhe me një vendim të Gjykatës Supreme, definitivisht pas një arsyetim ka refuzuar që të ushtroj kompetencat e saj, duke lënë këto vendime pa mjet juridik. Këtë drejtim ka shumë kritika edhe në raport të progresit, edhe në çdo raport ndërkombëtar, pa i mohu raportet vendore të cilat publikohen sistematikisht. Llogaridhënia vazhdon që të mbetet problem. Zotë Jarni? Tani kur flasim për llogaridhënie po mundohem me prek disa pika, po të ndërlidh edhe me çështjet që i ngriti Gëzimi, po besoj që si gjyqësor po bëjmë përpjekje të vazhdueshme për me ngrit llogaridhënien, nëse shihni mënyrën se si funksionon departamenti special, ju e dini që është një plan i punës publik, që është mund ta shihni gjithë dhe secili gjyqtar dhe secili prej neve mohat përgjegjës karshi landëve të përfunduar ose jo, por edhe arsyeshmërinë sepse ato landë nuk janë përfunduar, që besoj që e ngrit në nivel shumë të lartë nivelin e llogaridhënies, sepse gjithë secili prej jush mund të na marrë përgjegjës për punën që ne e bëjmë, që është shumë e rëndësishme kur kjo vjen prej departamentit special, që vlerësoj që është departamenti me fokusin më të madh për shkak të kompleksitetit të landëve të cilat i trajton, dhe për atë arsye jo rallëherë unë kur flas edhe për çështjen e politikës ndërshkrimore, edhe për cilësinë e vendimarrjes, nuk flas
për departamentin special, sepse departamenti special vlerësoj që është në një standard mbi standardin normal, qoftë të llogaridhënies, po qoftë edhe të cilësisë vendimore, paktën në pikpamjen time. Megjithatë, ka tani pak mungesë të gjyqtarëve derisa të plotësohet organogrami dhe besoj që do të jemi një departament që llogaridhënia do të fillojë nga ne dhe do të krijohemi model edhe për departamente tjera se si duhet të adresohet llogaridhënia dhe për këtë arsye thash edhe në fillim gjatë diskutimeve të raportit për departamentin për krime të rënda që do të shohim modele të departamentit special të implikojmë edhe në departamentin për krime të rënda që në këtë format të rrisim llogaridhënien edhe në departamente të tjera. Sa i përket çështjes së autoritetit kompetente për mend gëzimi, unë kam qenë edhe pjesë e grupit punues nga gjyqësori, sa i përket deklaratës zotime dhe kemi diskutuar shumë gjatë lidhur me, si me thonë, mekanizmat ligjor që ka autoriteti kompetent, madje ka pas edhe ide ndryshme që do duhet të jetë kryetari i gjykatës autoriteti kompetent, paktën në këndvështrimin tim natyrës, kom shpreh qëndrimin që kryetari i gjykatës domosdoshmërisht duhet të jetë, sepse është personi më i afërt që e kupton punën e gjithsecilit në gjykatë, por në të njëjtën kohë jemi pajtuar që të ketë një filtr të ankesave dhe nga palët kur autoriteti kompetent thjesht vlerësohet që nuk e ka bë punën e vet si duhet, apo e ka hedhë apo e ka refuzuar një ankesë pa të drejtë dhe besoj që pastaj kjo është një mekanizëm i mjaftueshëm që runat stabilitetin apo balancin mes palëve dhe kryetarit të gjykatës edhe gjyqtarëve në anën tjetër. Megjithatë, ju e dini që unë rishta dhe jo shumë kohë gjatë jam kryetari i gjykatës, unë vlerësoj që kryetari i gjykatës do duhet ketë shpeshherë edhe çështje që informohet nga informatat e mbrëmshme që të ngritë çështje edhe ex officio për disiplinë, gjë që vlerësoj që ka ndodhur radhën këtë farë forme, pastaj fitojmë edhe besimin e publikut që ne si menaxhment po mbikëqyrim edhe pjesë të disiplinore, megjithatë në praktikë është shpeshherë pikpyetje mes një si me thonë vijet holl që ndonë përgjegjësinë disiplinore karshi çështjeve të cilësisë së vendimeve apo performancës së gjyqtarëve, me aq sa jam djeninda nga diskutimet e hapuna që janë bë në gjyqësor, po mundohet që gradualisht vlerësimi i performancës nga niveli sasior që ka qenë i domosdoshëm për shkak grumbullimit të landeve të kalojë në nivel cilësor. Megjithatë do du theksoj edhe diçka, sepse ju e dini që publikohen statistikat të refuzimeve të ankesave apo hudhjeve nga autoriteti kompetent dhe kur shohim statistikisht duket që të paktën krijohet një përshtypje, unë vlerësoj jo e drejtë se kryetarët e gjykatave po mbrojnë gjyqtarët. Megjithatë ju siguroj nga ato që ka shoh çdo ditë, praktika që shumica dërmuese e ankesave vinë për çështje procedurale, të cilat pastaj janë çështje thjesht të filtrit të gjykatave apelit. Pra, ngritën çështje procedurale që thjesht nuk janë kompetencë e kryetarit të gjykatës, që pastaj rrit numrin sasior të statistikave të refuzimeve të kërkesave nga kryetarët e gjykatave. Zotëri Sali,